themin pjesën e tretë të fundit, siç ju thash pra janë sigurisht të ditët e fundit para 8 qershorit kur Basha ka kërcënuar se do të flasë Obrani nëse nuk ka një zgjidhje. Por mund të jetë Lela të vazhdojmë tek teza e Zaloshës. A mund të jetë një zgjidhje që te themi është indiferente ndaj 30 qershorit. Pra jo më kërcënime për prishje zgjedhësh etj, po të jetë një zgjidhje, a do të ishte më mirë edhe për vendin, por edhe për opozitën, do të ishte një way out shumë interesant që të kërkojë një zgjidhje që nuk e prekte. Ne Arjan e kemi quajtur 30 qershorin, po ndoshta 30 qershori ose indiferenca ndaj 30 qershorit mund kthejë një befas në një dritare dritare 3, shpresë që mundësia 3. Mundësia 3 për të për gjitha palët për dalë nga kjo. A do më lejoni dy fjalë nga çështja që folim së pari për kërcënimin e Ramës dhe pastaj dalë te kërcënimi i Bashës që do ju ndalohet hyrja në ve, mund t'i them dy fjalë apo e kemi zauruar? Jo, bile do të për të ndihmuar atëherë me që e devi jove, le ta gjejmë Ramën, sa e gjetëm Ramën saktën dhe pastaj komentoj direkt. Që të ta plotësojmë, as të miklojmë pak, po. Ndjekim Ramën dhe kërcënimin e Ramës për ata që do prishin zgjedhjet. A ja vlen që mbasit shkosh dhe të paguash me heqje lirie për krime zgjedhore, të mos dalësh më dot nga kufit e Shqipërisë dhe të mos hysh dot më as në Itali, as në Greqi, as kudo tjetër në Europë, se në Shtetet Bashkuara jo se aty nuk hyn më as vet, as me farën dhe fisin tënd. Dhe kush nuk e beson këtë, pyesni pak atë plakun që është në Tiranë. Po Lela dhe pastaj ty deri. Po Lela, sa më takon mua, ato që thot Rama janë në kufin e absurdit ose të groteskës dhe ja pse. Sot, kur Rama e than laç këtë, kërcënimin se si BE-ja dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës mund t'i ndalojnë ata shqiptarë që mund të interferojnë, mund të ndërhyjnë, mund të prishin zgjedhjet, Komisioni Evropian, dhe më thënë, mund t'ju hiqet viza, Komisioni Evropian ka njësur të shqyrtoj kërkesën e qeverisë holandeze për t'ju heq vizat shqiptarve. Pra, kryeministri i një vëndi që nuk i mban dot, që nuk i mban, i ka marrë shqiptarët, i ka marrë në dorëzim në 2013 në zotërin të dashur, se e quajmë këshu si një gjët vogël. Në 2013 ka marrë në dorëzim qelsat e shpis, dhe i ka marrë këta në shtetasit e vetë njërzit e shpis, gratë, burat, fëmijët, pleqë të gjithë, me të drejtën e ultimit visa free, pa viza në gjithë Europën. 6 vjetë më vonë, po këta njërës të shpis janë para mundësis, para një deret mbyllur, që u vjen nga një vendantari i BE-s, që është Holanda, dhe sot Komisioni Evropian ka marrë në shqyrtim pikërisht të kërkesë të Holandës. Zotëria nga Laçi tha edhe që aman mos i prishni zgjedhjet se ju të Laçit, edhe i ofendoi gjithë ata që kishte përpara dhe ata që ishin aty, i quajti skifter për të përdorë gjuhën e portokallisë, ju tha mos u bëni këtë me zgjedhjet se Italinë e keni si shtëpinë tuaj, nuk i lëmë më të futet. I ofendoi, tha një të pavërtetë dhe ku është absurdi tjetër? Ky njeri që nuk po qeveris dot Shqipërinë, se po ja heqin vizat të një vendi që e mori me viza, tani do të qeveris BE-n dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, se vetëm kur qeveris ata, kur ke titullimin ose tagrin për të qeverisur, ku digjon, kur e ke ti atë letrën e vizës, po, pa tjetër, kur ke një mundësi, dhe le thua që ju a heqin vizën, ju a heqin vizën ata, e mbylla, të zgjidhja. Unë them që 30 qershori mund të jetë, është madje në një farë mënyrë lehtësisht i tejkalueshëm, si mund të lihet pas si retorik politike ose si pikë konflikti, po duke u bërë një negociat ama, mund të bëhen zgjedhjet. Duke u nisur nga kjo, nisi një negociat për një zgjidhje politike më afatgjatë. Zgjedhjet mund të bëhen, Partia Socialiste siç do t'i marr 61 bashkitë, dhe kur të bëhet negociata për gjithë ndryshimet e mëdha, kushtetuese, bëhet negociate për zgjedhjet e reja lokale. Bëhet zgjedhjet lokale dhe zgjedhjet përgjithshme të bëhen të parakoshme. Po pra, të zgjedhjet lokale të reja. Dhe kjo e ruan edhe kushtetutën. Kjo nuk prek tabun e Ramës. Jo.
dhe sigurisht i jep dhe mundësinë opozitës dhe Bashës të mos prek formalisht tabun e vet dhe dy palë zgjedhje shtyhen për një kohë të dytë dhe kjo do të kemi zgjedhje 2020, zgjedhje të reja ku gjitha palët bin dakord marrin pjesë me rregulla të reja dhe pastaj zgjedhje 2021 po me atë po s'ke se vin vet ato të tjera pastaj. Do të harrojmë Sokol shumë shkurt që zoti Basha ka vënë një kusht të cilin nuk e quan thjesht një kusht dhe një kërkesë të opozitës. E lidh me 2017, me negociat me parë, thot që nuk bëjnë një negociat dytë me këtë njeri në këtë zyrë, dhe ka kusht të pa negociushëm daljen e Edi Ramës në zyrë. Kjo e vështiston, plutëm. Jo, dohet tjetë në Tiranë të qershorë pak. Tjemi realist për termat e një negociate. Nuk ka negociat deri tani, dhe aje ka thënë, ka shpesh sa unë mendoj që i ka mbyllur vetes mës pari derën se sa tjerve, e ka thënë, ka shpesh dhe brënda për dës, ti e di shumë mirë. Si u likësit e sirena. Po, është kryuar që mbylli veshtë veta. është kryuar një iden për dës, që nëse nuk arrim këtë objektiv, Lulezim Basha politikisht dëmtohet shumë. Pra Basha ik. Basha ik, dhe kjo radikalizon vetë Bashën, radikalizon dhe vetë për dën. Kërkesa që Basha ka vënë, që opozita ka vënë, steka e lartë që ka vënë, mendoj se është pengesa kryesore dhe e pakalueshme. Dhe realisht nuk shoh se si mund të kaloj një negociat duke bërë sikur nuk kemi parë, nuk kemi dëgjuar, që nga shkurti opozita thot, o ikën Edi Rama ose këtu s'ka asgjë. Po, Zaloshnja? Po të kthehemi 2004-s, kishim protestat nano ik. Kishim të njëjtat deklaratat të Berishës. Me nanën kryeministër kur nuk futemi në zgjedhje, sepse do na vjedhin votat, do na blejnë votat, do na kërcënojnë për krahas. Dhe po ashtu Berisha kishte bërë dille përpara. Është një herë dytë për Bashën. 2001-shën, 2002-shën, 2003-shën. Jo, në 2002-shën dhe pikërisht dhe ishte. Por a është Basha Berisha? Po jo, tani është Berisha, kemi realist. Basha vetëm ka firmën e vulën, po faktikisht tekstin ja shkruan. Se Berisha kishte. Jo. Jo, mirë, ta mbaroj, është unë s'kam ndërprer asnjëri. Ja, po ta bëj. Po ja bëj dendim. Ja, ta mbaroj dot pyesun ti për këtë direkt. Pra, ajo që duhet të them është që në fundit, prap, edhe Berisha u bind se edhe me nanën kryeministër, duke u futur në zgjedhje, kur ke një strategji elektorale të mirë, kur ke përgatitur terrenin për të edhe futur, fryma popullore. Edhe fryma popullore, pra mund ta fitosh. Mos ta rrojmë që prap dhe atëherë është folur që ka pasur një marrëveshje me të dyve, megjithatë kjo është vetë spekulimi se nuk është provu për shifra. Ka pasur marrëveshje për rotacionin. Un po flas për shifra. Rotacion të butë. Megjithatë shifra sfitoi po doja zgjedhje. Me shifra jo, sfitoi. Po ishte llogaria elektorale dakord, e Berishës. Sfitoi, s'dole partia e parë. Ajo që po them është rëndësi ka që mori mandatet. Po, patjetër. Se dhe PS-ja 48% vetë PS-ja, 48% vota e mori, po mori 74 mandate. Pra, ajo që duhet të thënë është që nuk duhet parë si fundi i botës, po, që të shkohet me rëmën kërë ministrë. Po, kërë është logika normale, ajo që kërkoj Arjanit në diskutim që t'ja mbi vendosim gjërave. Por ama, t'i kthejemi fakteve. Agron, e kam drejt për drejt pytim për të. Në rrasë del, Lulezim Basha dhe thot, okej, të i futemi një marveshje, apo jo, Lela eci me idenë që një marveshje që e ka përcen 30 qershorin, e tjere tjere, me kryeministin Edi Rama. Qëpar i ndodhë ati në partinë demokratike? Dëmtohet apo jo? Shiko, unë mendoj që për mënyrën se... Unë shpresoj që... Jo, por unë kam frikë që do të gjenë një reagim caktuar në... Jemi ndërë shumë dhe koherent me qëndrimet që kam bajt për këtë qeshtje. Se unë e di që a ke thëmë për para, për dhe. Mendoj që e ka ngritur shumë lartë steken, dhe nëse tërhiqet nga ajo shka i ka thënë, a i merë një kosto politike në Parti Demokratike, dhe tek militanca e djathtë e cila ka një kompaksim për hirë vërtetës, dhe mendoj që... Për cilë në shmerit e Bashës? Pikrisht. Edhe autoriteti Bashës mendoj që është forcuar brenda Partis Demokratike, edhe në beshtetja ndajti mendoj që është rritur, po për te i kësaj, unë lezoj edhe diçka tjetër që, basë e ka lezuar edhe Basha, që është një pak nëjësi në rritje për mënyrën si po qeverisë Edi Rama, një pakënaqësi e cila mbase nuk ka shkuar krejt ende tek Basha dhe Partia Demokratike, po që ky po pritet ta ndjellë dhe ta tërheq. Për gjitha faktet, skandalet dhe gjërat që ndodhen që nuk duhet ti rreshtoj. Por kthehem përsëri tek ideja që nuk është tabu
ajo që kanë thënë gjermanët, karrika e Edi Ramës, por po bëhet diçka tragjike çështja e pushtetit në Shqipëri. Duket sikur mbaron jeta nëse largohet një njeri, nuk është kështu. Jeta vazhdon edhe për te, gjithë një njeri tjetër. Patjetër, po. Kjo vlen edhe për Bashën, kjo vlen edhe për Ramën. Po, Arjan. Jo, unë ajo që hodha në fillim në emision, sigurisht nuk e hodha me statusin e atij që merr përsi për të pajtuar gjaqet këtu, po si Anton Çeta. Sigurisht, po se s'kemi edhe në gjak për pajtuar. Ajo, nëse kur them ti me Agronin afër shkove sot. Unë bisharë shëta. E di Agronin se si e kemi ne këtë punë. Nuk ka problem. Ajo jemi miq. Në fakt se asnjë një gjë nuk e lash pa përgjigje që kanë banalizuar protestat. Protestat do banalizohesh një dashur Skender vetëm nëse do binte numri. Protestat ka shumë asnjë. Lajmi është për kampanjën. Ka shumë asnjë. Numri nuk ka rëndë. Kthe nga fillimi, të lutem. Të lutem. Atëre. Fal. Jo, s'ka. Nëse unë bëra atë si ftesë, bëra që secili prej nesh këtu brenda saj të voglës ti ti jep një shenjë që distancohet pra e braktis pozicionin e tij në emër të kujt, një nevoje e bëre. Bravo. Mbas emisionit ke një çmim. Pa, gjithse kush prej nesh, gjithse kush prej nesh. Pagesa muhet më kaq. Okej. Gjithse kush prej nesh, Lela, një sekond, gjithse kush prej nesh, me ai sa kishte mundësi të jepte një shenjë të re, që pse them të? E them sepse Lela për shembull është një person i cili në mjedisjet e opozitës ka një influencë. Është i përfaqësues ndoshta më kualitativ i medjes të zgjedhjes, pa mbështrimin tim etj. Ja, Agroni, për fat i kemi këtu. Për mua më të mirët. Pra, duke manifestuar një pozicion i cili do të tejkalonte pozicionin ekstrem Partisë Demokratike, nuk do të ndryshonte mendjen Bashës, po do të sillte një mesazh tek ata në subkonshin e atyre që na ndjekin sot, thonë, po tale prit më, ta shikoj mirë këtë idenë e ta heqim patjetër këtë Ramën, sepse Agron, objektivi Bashës në thelb nuk është të heqë Ramën, objektivi Bashës fitoi zgjedhjet. Pra, vendosja e kësaj steke të heqim Ramën për mua përveç është irracionale etj etj, por është edhe politikisht. Arjan, fal, Basha na thotë se fitoi do zgjedhjet pa Ramën. Jo, ka një psikoz, ne kush duhet pak më përtej që Rama i nuk lejon që zgjedhjet bëhen. Rama si fitoi dot. Nga ana tjetër, psikoz të Basha. Jo, pak përtej Bashës. Psikoz është. Nga ana tjetër, unë të gjithë Rama ka ca marifete. Edhe nga Skënderi apo nga Zaloshnja, e kupton që janë persona që kanë influencë në mjedis caktuar. I keni dhe këta shumë cilësor, në cilësor, ndoshta. Pra, një të reqe pozicionesh, e tjere tjere, në base do të përcilë dhe një shumë, e thash, nuk marim ne përsi për të zgjidhim malet e këti vëndi, se kemi këtë mundësi. Por, them, një gjest i unim, base diku. Unë shkredit e mund që nano, thash që zgjidhja mund tjetër dy kërë ministra, dhe fundi për një bashkë nga... A mund e fundi që më apelohet, një sekund të them vetëm një gjë, që unë në këtë tryezë, ku jemi sot, ja, i kam kolegët dhe letë më thonë që nuk e ke thënë, unë kam thënë disa herë që Parlamenti aktual nuk shkon dot deri në 2021. Bukur. Zgjedhjet nuk mbajnë deri atëherë. Skender. Puna është se ti zgjedhje përgjithshme afrohen. Okej, unë besoj. Në këtë parlament që kemi, nuk ka term plot. Shikoj pa që gjithë ata asnjëherë nuk kanë qenë antiopozitar se sa sonë, do të kuptoj. Pa që autoreferencial, Skender, unë besoj që ne këtu Nu, ti jetë anti-bashë, po jetë anti-opozitarë. Një sekundë, ti kënjë pisë. Po, ja, ta më në gjithë. Jo, në në silë. Një sekundë, respektoj e Vasjari. Shiko, Skender. Nga në institucionalë. Skender, unë besoj, modestisht, që ne këtu jemi, ndoshta, saloni më elaboruar, më ekuilibruar i këtyre që egzistojnë sot në të vënd. E them këto me bindje sepse feedbacket janë pa fund në të vënd. Dhe them, nga kjo studio ndoshta dilte një mesazh ndryshe nga ata çfarë hapi, jo se do influencionim ne ata. E kam thënë këtë. Dhe tjetra për të vënë një pikë është kjo. Por ti themi opinionin që vend ka për zgjidhje logjike të asaj. Çështja e ikti Rama kryeministër është një çështje që duhet ta tejkaloj opozita dhe çështja e datës o 30 qershor o ska duhet ta tejkaloj majoranca. Por për të vënë një pikë, Sokol, them këtë. Po afron data 30, e thash fillim, nuk janë shumë ditë, po janë dhe shumë ditë. Diskutimet që bëhen se është kushtetuta, apo janë institucionet, që e thave Skënderi, unë them që edhe këtë duhet të kalojmë, duhet të pranojmë, ka një princip të madh. Mes institucioneve dhe kushtetutës është demokracia. Nuk janë institucionet apo kushtetuta, është demokracia. Institucionet dhe kushtetuta janë funksion demokracisë. Ky është thelbi. Dhe them, për t'ikur me këtë logjikë, se kemi shpikur ne, e ka shpikur tjerë para nesh, them, mbase, duhet të rishqyrtojmë pozicionet tona, ne që kemi këtu, me shpresën se ata që janë atje, deri diku do lëvizin, do të jenë të detyruar të lëvizin nga pozicionet e tyre. Por ne pak të influencojmë me aq sa kemi mundësi. Kush ka veshta dëgjojta, kush ka sy të shikoj.
Do të shikojmë në nesër çfarë ndodhi deri në 8 qershor. Një lajm i fundit që mund t'ua them për të korrigjuar atë që kam thënë në fillim të editorialit, është se ndërkohë që Basha, Mediu, Talant Balla janë në Berlin, Mërkurën shkon dhe Ilir Meta, Edi Rama tenden do të jetë në fushat dhe nuk do të shkojë në Berlin, paktën jo sot. Por nëse do t'i vi një thiri, a do t'a pranoj e dhe do të marri charterin e Air Albania për shkuar atje. Kësaj nuk i dihet asnjëherë. Zëri arsyes fiton gjithmonë, megjithëse fiton ndonjëherë dhe i fundit. Faleminderit Arjan Vasjarin, Skender Minxhozin, Ed Zaloshnjën, Fred Lelën dhe Gon Gjekmarkajn. Faleminderit gjithve. Real Story rikthehet të njëjtën në orën 21. Mos harroni na ndihni online tashmë në portalin më të ri realstory.al. Aty u kalon lajmi i vërtetë dhe ku i zhgridhur një barrier shumë e fortë, i është hequr viza hyrëse lajmeve fake. Deri atëherë, pa deri tani, unë Sokol Balla, natën. Kam një qortim për Partinë Demokratike që don të bëj një betejë ndonjëherë që s'ka sens, që thot kanë qenë të lënduar vetëm nga ana jonë dhe s'ka patur të lënduar nga politika. Demokracia shqiptare, nëse ka një komponente me cilën është gati-gati është mësuar, është duna. Kancelarit për ndërmorën më të vërtet nuk duan dhe e kanë treguar që nga në të shtata e këte, e kanë treguar që nuk tolerojnë rotacionet dushmën. Kjo protest, Sokol, ishte dy rrugë, o të faktorizoj, o të banalizoj. Fatkeqësisht, kjo protest... Faktorizimi nuk ndodhë. ...është banalizu komplet. Pse, kur zgjedhjet janë monopartijake, të huajt nuk flasin. Të huajt duan të ruajnë muret e shtëpisë, jo orën ditë. Partia Socialiste sikse do t'i marrë 61 bashkitë, dhe kur të bëhet negociata për gjithë ndryshimet e mëdha, kushtetuese... Bëhet negociate për zgjedhjet e reja lokale. Të bëhet zgjedhjet lokale dhe zgjedhjet përgjithshme të bëhen të parakoshme.